Çdo vit në vendin tonë zbulohen mbi 500 femra të prekura nga tumori i gjirit. Numri i rasteve është edhe më i lartë, pasi shifra i referohet vetëm të dhënave të spitalit onkologjik. Për rastet e reja ne mund të flasim, po janë shifra jo eksakte, 500-550. Por pse nuk e kthejmë eksakt? Sepse duhet kemi një regjistër të smundjeve malinje efikas. Një. E dyta, mos harrojmë, nuk është për shkak vetëm spitalit onkologjik që i trajton, janë edhe qendra të tjera. Kemi një moshë, jo këto moshat që ishim mësuar më parë që e kanë këtë problem, po është ulur pragu i moshës. Edhe tek meshkujt kemi një përqindje të vogël të 2%. Mjekët bëjnë apel që të tregohet kujdes me vizitat në klinikat private, të cilat abuzojnë me disa analiza të panevojshme. Shpeshherë dhe abuzohet i çik, në sensin që është kryesisht trendi i klinikave të vogla private e tjerë që fillojnë bëjnë analiza kur edhe nuk ka nevojë. Pra, ose i qetësojnë në mënyrë të rreme, pra thojnë bëhet ky, po marrim gjakun, bëhet një markus tumoral i gjakut, pra ca 15 treshi, doli norm nuk e gjë. Në një kohë që ne ato markus tumoral ne e kemi për një follow-up të një patologjie caktuar dhe nuk e kemi, është ky i lartë, është baraz me këtë, sepse pacientja mund të ketë këtë problem dhe ajo është në norm, por mjeku specialisti duhet për vazhdimin e mëtejshëm. Por cilat janë shenjat fillestare që lajmërojnë shfaqjen e tumoreve të gjirit? Që mbi moshën 20 duhet të lidhen me mjekët që merren me këto trajtime. Është një masë që preket, një ndryshim i relievit të gjirit, sidomos kur ngrihen duart lart, për shembull, një sekretim hematik, pra gjak nga thithi, një prekje e gjendrave në sqetull, një vetë ekzaminim. Kur nuk e ke krahasuar ndërkohë me një ekzaminim ose vizit tek specialisti me ekzaminime të plotësuese, me një eko, me një mamografi e tjerë, mund të kesh probleme. Tetori sensibilizon muajin e luftës kundër kancerit të gjirit dhe mjekët u bëjnë thirrje femrave që pavarësisht moshës të kryejnë kontrole.